Unë karrierën si futbollist kam filluar të Kosova në vitin 2006. Edhe mu ka do këtë ju shumë arsyeshme, po kanë edhe rrethonat të imponuan ashta me qenë në një skuadër. Kom pas oferta ndryshme që ku mujt më largu, po jam nisi në shpëtam të KVF Kosova dhe për qatë arsye edhe nashta s'jam largu. Po tash edhe në fund sezonës, për shembull vitit kaluar kom pas edhe oferta më largu, po e kom pasi gati veç që kam përfundim karrierën, s'kom desh me lëviz, për çat arsye kom nejt edhe të Kosova. A është e vështirë me nejt të një skuadër 20 vjet? Po është e vështirë, po Se ka shumë sfida, besoj. normal. Sfidat janë sidomos në futbollin e Kosovës, njihemi me gjithë rrethonat, mujna me pas shumë telashe, financimin e buxhetin, për shembull klubit, prurja e lojtarëve të ri, gjithçka rreth klubit që mundet me ndodh, po nuk është edhe vështirë nëse ti e don çat skuadër për me nejt ose diçka tjetër.